Sot në qeverinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut u bë pranim dorëzimit detyrës së kryetarit të ri të qeverisë, ndërmjet ish kryeministrit Dimitar Kovacevski dhe kryeministrit të ri Tala Xhaferit. Në konferencë të përbashkët për media, Kovacevski u lavdërua për punën që kanë bërë gjatë mandatit të tij, ndërsa Xhaferi informoi se çfarë do të bëjë qeveria teknike e udhëhequr nga ai. Kryeministri i sapo emëruar theksoi se detyra primare e qeverisë së tij është angazhimi i zgjedhjeve të rregullta parlamentare dhe presidenciale dhe ruajtja e aleancës me SBA-n, BE-n dhe NATO-n. Do të zbatojë të gjitha parakushtet ligjore, institucionale, organizative dhe operative për zbatimin e vullnetit të qartë të qytetarëve, duke sinuar mundësimin e standardeve më të larta evropiane në procesin e fushatës zgjedhore dhe vetë zgjedhjet. Që të zhvillohen zgjedhje me legjishmëri të plot, legitimitet dhe pranim konsenzual të vullnetit elektoral të qytetarëve. Mbajtja dhe avancimi i partneritetit strategjik të Republikës së Maqedonisë së Veriut me Bashkimin Evropian, me Aleancën e NATO-s dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si qëllime strategjike të pranuara që nga pavarësia e shtetit, mbeten prioritet primar i qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut. Këtë duhet ta theksoj edhe më fuqishëm tani në këtë diskurs geopolitik, kur çdo hezitim, lëkundja apo mospasje e orientimit të qartë evropian mund të shfrytëzohet nga fuqitë të treta të cilat janë në kërkim të aleatëve që mund të kenë polifoni. Ndërkaq, ish kryeministri Dimitar Kovacevski foli për reformat në vend të cilat janë bërë gjatë qeverisës së tij, si në financa, infrastrukturë, energjetik dhe bujqësi. Kemi rikthyer tarifën e lirë të energjisë elektrike gjatë ditës nga ora 13 deri në orën 15, me çka anviserit kursejnë 1000 denar në muaj. Me masat antikriz arritëm të mbrojmë standardin e qytetarëve dhe falimentimin e kompanive. Ndryshe, Tala Xhaferi është zgjedhur kryeministri i qeverisë teknike të Maqedonisë së Veriut, duke u bërë shqiptari i parë që do të mbajë këtë post në këtë shtet. Për zgjedhjen e ekzekutivit, që ka mandat prej 100 ditësh, votuan 65 deputet, 3 ishin kundër dhe asnjë abstenim.